Valla, bash qashtu a konë. Fort jam tut mos e kanë marrë na kanë azem. Pa ja konë e mundshme gjithçka. Se qysh erdhën, e çka thanë, atyne ju kish dhonë informata sakta dikush. A po e sheh sa të ligj po bohen njerëzit? Çdo herë ka pas njerëz të këtij lloji, po neve nuk kanë mujt me na nalë. E qe besa, mu edhe krejt familjen tem na kini mas në çdo rrethanë. Na jemi moti në telashe me pushtet. E mos ma hin edhe ti shkaku jonë o kushëri. Pa e mos është marre për ne me ju lanë juve vetën në udhën drejt lirisë. E nëse nuk bohëm bashkë, zor që vjen ajo ditë. Sa herë që shqiptarët jenë konë bashkun, armiku e ka hup betejën. Për qata të kom thonë që të kom na kini drejt rrugës lirisë. E di, Bislim, e di se ju nuk na leni vetë. Këtu nuk është interes veç i familjes juj, por është edhe i familjes tem e i krejt Kosovës. Do shqiptarë nuk po e dinë qit anë. Ata janë njerëz të ligj e të shitun. Po shyqyr Zotit që ata janë pak. E nuk pa mujnë me na marrë ronën neve çka e dojmë lirinë. Edhe diçka Azem. Hajde e burrë. Nëse ndodh diçka te ju atje e nuk më lajmëron menjëherë, dije që mu hatri më jet. Mos ki dert. Veç edhe une edhe një po ta thom. Nëse nin far krisma pushkve, dije që jemi tu e mbrojt pragun e shpisë. E qashtu, mu me më dho leje, unë du mu qu. I lirë je kur dush.